Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Sot inshallah do ta marrim ajetin e 50 të surës Kehf dhe do ta komentojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Wa Allahu subhanahu wa taala në këtë sure thot: Wa idh kulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Thot kujtojeni kur ne u tham engjëjve për uluni në sejdë para Ademit, dhe të gjitha ata u përullën përveç iblisit. Ai ishte një nga gjindët dhe nuk ju bind urdhrit të Zotit të vet. Pastaj thot Allah: atëherë a do ta merrnit atë dhe pasardhësit e tij për mbrojtës në vendin tim, edhe se ata janë armiqtë tuaj, sa këmbim i shëmtuar që është ky për keqbërësit. Pra siç e dim, kjo ngjarje, pra ngjarja me që Allah subhanahu wa taala përmend, që ka ndodhur mes melekëve dhe do thonë Ademit që ka rënë sejdë dhe refuzimit që e ka bën pra iblisi e kështu me radhë, përsëritet shpesh në Kur'an. Mirë po sa herë që përsëritet në Kur'an, atëherë për asaj dietar thonë nxjerrët në mësim i ri. Po çdo herë do të përsëritet për një qëllim të caktuar. Për shembull, në surën Bakara, kur përmendet kjo ngjarje apo kjo histori, atëherë është Allah subhanahu wa taala sjell për më na tregu neve se si kanë filluar gjërat, pra krijimi e kështu me radhë. Ndërsa kur përmendet në këtë sure, pra në surën Kehf, atëherë Allah subhanahu wa taala këtu sjell për me krahasu pra gjendjen që ka qenë mes pra atyre të cilët e pasojnë iblisin, edhe pra si ka qenë pra gjendja e melekëve e kështu me radhë. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala pra e sjell këtë sure, vërtet këtë ngjarje në këtë sure për më na përgatit neve edhe për më na tregu se pra njeriu do të refuzoj shejtanin dhe iblisin, edhe nuk do të jetë pra pasues dhe ndjekës i tij. Prandaj pra mësimet edhe udhëzimet që nxjerrën për kësaj ngjarje apo për kësaj historie ndallojnë prej surës në surë. Edhe pse ngjarja është e njëjtë, mirë po në forma se si Allah subhanahu taala sjell apo qëllimi objektiv për çka sjell ka të ngjarjen në atë surë dallon. Dhe Allah subhanahu taala këtu thotë: wa idh kulna lil malaika, dhe kujtonë kur ne u tham melekëve, pra kjo pjesë za idh në gjuhën arabe përsëritet shpesh. Edhe gramaticianët e gjuhës arabe thonë këtu kemi një folje të fshehur, pra që nën kuptohet dhe paracaktohet ose përcaktohet edhe thuhet udhkur, pra kujtoje. Pra Allah subhanahu taala këtu po i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kujtoja këtë gjë umetit ton, në mënyrë që ata të marrin mësim edhe t'ju bëhet të qartë aty në se çfarë vlere të madh kanë njerëzit, pra njerëzimit e Allahu subhanahu taala. Mirë po gjithashtu Allahu subhanahu taala po i thot kujtoja të gjithë njerëzimit, jo vetëm umetit ton, armiqsinë e vjetër që ka qenë mes babait të tyre Ademit alayhis salam dhe mes iblisit dhe pasardhësve të tij. Pra se si iblisi u tregua arrogant me një madh, edhe pra e kundërshtoi urdhën e Zotit të tij dhe nuk i ra sejdë në kjo për ul Ademit alayhis salam. Dhe kjo armiqësi dhe kjo smir që e ka pas pra iblisi kundër Ademit alayhis salam dhe dohon pasardhësit e tij, kjo vazhdon edhe sot e kësaj dite. Pra ashtu që ka qenë atë kohë, e ngjashme është edhe tash, pra njëjtë armiqësi, njëjtë hasad, njëjtë smir, don zili për pasardhësit e Ademit alayhis salam, po për njerëzit. Pra Allahu subhanahu taala këtu qëllimi me këto është më na kujtu dhe më na tregu, duke na tërhequr veten prej cytjeve dhe vezveseve që shejtani na i bën neve, dhe duke na nxitur që ne pra ta kundërshtojmë ashpër edhe fort shejtanin edhe iblisin dhe pasardhësit e tij. Siç thot Allahu subhanahu taala në një sure tjetër: inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Vërtet shejtani është një armik i juaj,
Prandaj edhe ju vështrojeni dhe merreni si armik. Dhe vërtet shejtani vetëm i thirr, pra i thtarët e tij, partinë e tij që të jenë shok të zjarrit të përselluar. Dhe sa i përket melekëve, pra melekë është shumë si melek, pasi që e dim, kjo është një botë metafizike e fshehur për neve, dhe ata Allahu subhanahu taala i ka kriju prej dritës, siç na ka treguar pejgamberi për këtë në një hadith sakt që do ta lexojmë më poshtë. Dhe Allahu subhanahu taala i përshkruan melekët me përshkrime ndryshme në Kur'an, prej këtyre ajeteve thot la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Melekët nuk tregon të pabindur ndaj Allahut subhanahu taala. Po për çdo gjë që i urdhon Allahu, ata janë të bindur edhe e veprojnë më njëherë atë që urdhrohen me të. Kurse Ademi alayhis salam, siç e dim, pra Adem është emri i babait të njerëzimit, dhe dietarët kanë mos pajtime kjo fjalë apo kjo emër prej cilës gjuhë rrjedh, disa thonë për gjuhës arabe, disa thonë për gjuhës hebraike. Mirë po ka mundësi që kjo, do thonë përderisa dy gjuhët janë gjuhë semite, pra kanë një prej ardhje edhe e kanë marrë pra për asaj gjuhës që ka qenë gjuha e Samit, pra që ka qenë e përbashkët për hebraishtën edhe për arabishtën, dhe kuptimi i kësaj fjale pra është se prej që të shpjegojnë disa dietarë për edimul ardh. Pra Ademi ka marrë këtë emër nga se do të është kriju prej pjesës së sipërme të tokës, pra sipërfaqes së tokës. Për këtë arsye edhe është quajtur Adem. Kurse disa tjerë thonë ka kuptimin e dheut të kuq, pra që Ademi është kriju prej këtij dheu, edhe pilloje të tjera të dheut që e përmendën dietarët e tefsirit. Sidoqoftë, pra Allahu subhanahu taala e ka kriju Ademin alayhis salam prej dheut dhe e ka kriju me dorën e tij. Dhe Ademi është baba i njerëzimit. Dhe Allahu subhanahu taala kur dëshiron, ose kur në një ajet tjetër kur i flet iblisit, pra me të njëjtën ngjarje që jemi duke folur, apo të njëjtën histori që jemi duke e trajtuar tash, kur ai tregohet arrogant me një madh dhe nuk i bindet pra Allahu subhanahu taala, edhe nuk i përulet Ademin sejdë, atëherë Allahu subhanahu taala i thot: "Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya." Pra Allah thot: "O iblis, çfarë të pengoi ty që të bësh në sejdë atij që kam krijuar me dy dorë të mia?" Pra ka në dy sahihat edhe në libra tjerë të hadithit, hadithi ku tregohet debati që është zhvilluar mes Ademit edhe Musës alayhis salam, ku ndër tjerë Musa i ka thonë: "Anta Adamu alladhi khalaqaka Allahu bi yadihi." Ti Ademi, cilën Allah ka kriju me dorën e tij. Po ashtu në hadithi i shefatit, kur njerëz shkojnë edhe pra kërkojnë për pejgamberëve të ndryshëm që më ndërmjetësuan te Allahu subhanahu taala për me fillu gjykimin, s'pare shkojnë te Ademi dhe thonë: "Adamu anta abul bashar khalaqaka Allahu bi yadihi." O Adem, ti je babai i njerëzimit, Allah të ka krijuar me dorën e tij. Pra këto transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Dhe dietarët e përmendën që Allahu subhanahu taala do thot me dorën e tij ka kriju vetëm 3 gjëra. Pra ka kriju Ademin alayhis salam, e ka kriju xhenetin e Adenit, edhe Allahu subhanahu taala e ka shkruar Tevratin me dorën e tij. Për njëtin hadith të debatit mes Musës dhe Ademit alayhis salam, pra Ademi ja kthen Musës edhe i thot: "Anta Musa istafaqa Allahu bi kalamihi wa khatta laka bi yadihi." To ti e Musaj që Allah të ka përzgjedh me të fol, pra direkt me fjalët e tij, edhe e ka shkruar pra për ty librin me dorën e tij. Ose në transmetim ka ardhur kataba laka at-Tawrata bi yadihi, e ka shkruar për ty Tevratin me dorën e tij. Pra ajo këto 3 gjëra që Allahu subhanahu wa taala i ka vepruar me dorën e tij, edhe i ka krijuar me dorën e tij. Kurse pra Ademin xhenetin Adin, kurse Tevratin e ka shkruar me dorën e tij, ndërsa tjerat pikërisave Allahu subhanahu wa taala i krijon apo i ka krijuar me fjalën kun, po bëhu, edhe ajo më njëherë bëhet. Dhe Ademi alayhis salam ka qenë nebi, por nuk ka qenë rasul i dërguar. Nga se i dërguari i parë tek njerëzimi është Nuhi alayhis salam, siç e përmendën këto dietarët, pra sipas mendimit më të saktë. Pa Allahu subhanahu wa taala ka dërguar Nuhin alayhis salam atëherë kur njerëzit kanë filluar me pas përçamje dhe mos pajtimi mes tyre. Pra rreth festë Allahu subhanahu wa taala, që përmend Allahu në surën Bakara në ajetin 213, thot: "Kana an-nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundhirin." Të gjithë njerëzit ishin një ummet, një popull, një fe,
Pastaj u përçan, pra, filluan të përçahen, filluan të ndahen, të ketë pra të bëhen grupe ndryshme, kështu që Allahu subhanahu taala i dërgoi pejgamberët të dërguarit, të cilët sollën lajme të mira, mirë po edhe paralajmime kundër atyre që nuk i pasojnë. Pra i pari për të dërguar ka qenë Nuhi alayhis salam, siç ka ardhur në hadithin e shefatit që e përmendëm më lart, që është hadith i gjatë. Dhe kur njerëz shkojnë te Nuhi alayhis salam dhe kërkojnë prej tij me ndërmjetësu, që Allah me fillu gjykimin, thonë ja Nuhu anta awwalur rusuli ila ahli al-ard. O Nuh, ti je i dërguar i parë te banorët e tokës. Pra hadithi është mutafaqun alayh. Dhe Ademi ka qenë pra nebi, mirë po ka qenë mukellem, pra që i ka folë Allahu subhanahu wa taala Ademit. Si që transmeton këto Imam Ahmedi në musnedin e tij, pra Abu Dharrit, i cili thot kultu ja Rasulullah ayyul anbiya'i kana awwal, o i dërguar Allahut, cili ka qenë pejgamberi i parë. Qala Adam, atëra ka thënë Ademi. Kultu ja Rasulullah nabiyyun kan, atëra ka pyetur i dërguar Allahut, a ka qenë vërtet pejgamber nebi? Qala na'am nabiyyun mukallem, po ka qenë nebi, pra pejgamber që i ka folë Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtë hadith Sheikh Albani e vlerëson si sakt. Nëse dikush pyet, thot, që shka mos i që ai ka qenë nebi, mirë po ndërkohë nuk ka qenë rasul, pra i dërguar, përgjigja ndaj kësaj është se po ka mundësi me ka nebi edhe mos tjetë i dërguar, nga se që është thamë edhe më lart, pra nuk ka pas nevojë që të ketë pra risale, të ketë shpallje, libër që i ka shpallë Allahu subhanahu wa taala, pra mi ftu njerëz, nga se njerëz të gjithë kanë qenë në një fe. Edhe njerëzimi pra nuk u përhap shumë tokë. Kështu që nuk kanë filluar mu sprovua, mu fitnos me dunjan, jetën e kësaj bote dhe kënaqësitë dhe të mirat e saj. Pra kanë qenë numri i vogël i njerëzve që kanë jetuar atë kohë. Edhe ata që kanë qenë, pra në këtë numër të vogël, gjithë e kanë pasu dhe kanë ndjekë babain tyre Ademin alayhis salam dhe kanë punuar mbas asaj këshillave edhe udhëzimeve të tij. Mirë po kur kanë filluar, pra pasardhësit e tij të shpërndahen nëpër tokë, edhe të përhapen edhe të shtohen, atër këtu kanë fillu edhe do thot përqamjet, mospajtimet, edhe ka pas nevojë që Allah me dërgu rusul, pra të dërguarit e tij, mënyrë që mi ftu ata në fenë Allahu subhanahu wa taala dhe ju ka shpall pra shpallje. Kurse Iblisi është emër i cili është përfituar prej fjalës ose derivan prej fjalës iblas, që do thot pikëllim. Pikëllim i cili buron prej humbjes së shpresës. Dhe më saktë që do thot ky emër është emër jo arab. Dhe Iblisi, që është në marrë për poshtë, është koka apo i pari i gjinëve. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an na njofton neve se gjinët i ka kriju prej zarri, kurse që është më lart njerëzit i ka kriju prej dhejut, pra Ademin alayhis salam, dhe melekët i ka kriju prej dritës. Pra këtu i kem 3 lloje të krijesave të Allahu subhanahu wa taala që Allah na tregon në Kur'an se si ka kriju. Pra melekët prej dritë, gjin prej zarrit, kurse njeriu prej dhejut. Dhe sa i përket melekëve, pra që është një botë e fshehtë ghaib, që me besu në këtë botë fshehtë është një prej shtyllave të imanit. Dhe melekët dallojnë prej shejtanëve. Qysh edhe po e shohim prej këtij ajeti, po edhe prej ajeteve tjera po na bëhet të qartë që melekët dallojnë prej shejtanëve dhe melekët janë më të fuqishëm se sa shejtanët, po njëkohësisht janë edhe më të pastër. Po janë të pastër shpirtërisht dhe nuk i mëkatojnë Allahu subhanahu wa taala. Dhe melekët kanë mundësi me ofru më shumë se sa shejtanët. Nga se siç e dim, shejtanët nuk mund të ngjiten në qiell. Madje edhe nëse tenton dikush prej tyre mund ngjit në qiell, atëherë ato më një herë godasin pra shigjetat më të artë, të cilët e djegën siç ka treguar Allah subhanahu wa taala në Kur'an. Kurse melekët ngjiten në qiell, madje melekët janë banorë të qiellit. Po ngjiten në qiell së bashku për shembull me shpirtat e njerëzve, birit të Ademit kur vdesin, derisa të dërgojnë pra nëse është besimtar te Allahu subhanahu wa taala. Dhe melekët pra e kanë mbush, Allah subhanahu wa taala ka kriju melekët aq shumë sa që ata pra e mbushin qiellin. Prandaj ki për obligim me besu melekët Allah subhanahu wa taala me iman, besim në cilin nuk ka kur farë më dyshje dhe lohatje. Asa është shtylla e imanit, pra do t'i besojmë melekët ashtu sikur po i shohim, edhe pse ata janë pra botë e fshehtë për neve. Mirë, po nga një herë mundën me kanë prej botës fizike, pra që shihen me sy, për dikon prej njerëzve që Allah subhanahu wa taala dëshiron që mi pa ata, po me fuqinë edhe forcën e Allahut, siç është rasti me Xhibrilin,
që Allah subhanahu taala ka mësuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me pa në formën cilën e ka kriju vetë Allahu subhanahu taala, edhe këto po pejgamberi ka pa 2 herë, edhe ka treguar që Xhibrili ka 600 palë krah, edhe do thot kur e ka pa pejgamberi ka zonë krejt horizontin, pra krejt qiellin, krejt pamjen. Edhe pse ka qenë vetëm. Kjo tregon se sa i madh është Xhibrili alayhis salam në krijim, po në formën cilën e ka kriju Allahu subhanahu taala. Edhe madhështia e Xhibrilit tregon edhe për madhështinë e krijuesit. Nga një herë do thot Xhibrili ka ardhur në formën e njeriut, pra te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, mirë po ndrimi i tij në formën e njeriut nuk ka qenë me forcën edhe mundësinë e tij, mirë po me fuqinë e krijuesit, me fuqinë e Allahut subhanahu taala. Po Allahu ja ka dhënë këtë mundësi dhe këtë fuqi që ai me ndryshu formën edhe pamjen, edhe pra më parashit në formën e njeriut edhe me shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa sa i përket sejdës, pra sejdja gjosisht do thot për ulje dhe në shtrim, ndërsa shariati, pra feja Allahu subhanahu taala, sejdën e definon që është domthon vendosja e ballit në tokë me qëllim të adhurimit. Vendosja e ballit në tokë me qëllim të adhurimit. Prandaj pas këtij shpjegimit të detajuar të ajetit, atëherë kuptojna që kuptimi i ajetit është që kujtoje ti o njeri i mençur që të mësosh edhe të marrësh këshill. Kur ne i tha melekëve bënin sejdë Ademit, për uljen e sejdë Ademit. Disa dietar kanë thënë për qëllim është për uljen në sejdë, pra kjo është për ulje e përshëndetjes, respektit dhe nderimit. Pra si zbatimi urdhit të Allahut subhanahu taala, nuk ka qenë sejdë e adhurimit edhe e nështrimit pra në kuptimin e vendosjes së ballit në tokë. Nga se thonë kjo lloj sejdë i takon vetëm Allahut subhanahu taala Zotit të botëve. Mirë po, shehu themi Allah më shohat ajo që kemi ne për obligim. Pra me pranu për fjalët e Allahut subhanahu taala është kuptimi i tyre i jashtëm, kuptimi i tyre i dukshëm. Edhe themi që në origjinë Allah subhanahu taala ka urdhëruar melekët miran sejdë pra Ademi duke vendosur ballin poshtë, pra në tokë. Duke vendosur ballin poshtë. Edhe përderisa kjo ka qenë se zbatimi i urdhit të Allahut subhanahu taala atë nuk është shirk. Ashtu sikur se edhe vrasja tjetrit pa drejtë është për mëkateve të mëdha në Islam. Mirë po nëse kjo veprohet si zbatimi i urdhit të Allahut subhanahu taala atë llogaritë se adhurim ndaj Allahut subhanahu taala siç i ka ndodhur Ibrahimit alayhis salam, i cili është urdhëruar prej Allahut subhanahu taala që me therr birin e tij Ismailin alayhis salam. Edhe Ibrahimi më njëherë ka bën urdhit të Allahut subhanahu taala dhe kur ka fillu pra me zbatu këtë urdhë të Allahut subhanahu taala, Allahu subhanahu taala pasaj pra e ka lesu këtë çështje. Prandaj na e dim që me therr pra birin, me therr djalin, kjo është shkputje më e madhe që mund të bëhet lidhje faravisnore. Ato që thamë është krim, është mëkat i madh, mirë po kur bëhet kjo si zbatimi i urdhit të Allahut subhanahu taala atë llogaritë të adhurim ndaj Allahut. Prandaj kur Allahu subhanahu taala pra ka realizuar dëshirën edhe qëllimin e tij, që ka qenë pa me sprovu Ibrahimin alayhis salam, atëherë më njëherë ka shfuqizuar këtë urdhën edhe ka larguar këtë vështirësi për Ibrahimin alayhis salam. Prandaj edhe themi edhe te sejdja që melekët ja kanë bë Ademit alayhis salam, sikur të kishin pa urdhën e Allahut, atëherë do të ishte shirk. Jo përveç sa u bë me urdhën e Allahut subhanahu taala, atëherë kjo është bindje dhe adhurim ndaj Allahut subhanahu taala. Pa Allah i ka urdhëruar melekët, ka thënë usjudu li Adem. Pra bënin sejdë, për uljen e sejdës Ademit, që është thamë se zbatimi i urdhit të Allahut subhanahu taala. Edhe melekët gjithë pa përjashtim, pra kanë zbatuar këtë urdhën të Allahut subhanahu taala. Edhe kanë rënë sejdë, që është tregon Allahu subhanahu taala në shumë ajete në Kur'an, thotë fesajada al malaikatu kulluhum ajma'un. Edhe të gjithë melekët pa përjashtim ranë në sejdë. Edhe këto kur kemi këtë pjesën fesajada al malaika. Edhe ranë në sejdë melekët. Atëherë kemi përmendur edhe më herët në dersat tona, kjo pjesë e këto na jep kuptimin e takibit, që është shenjë edhe tregues që ata më njëherë do thotë kanë zbatuar këtë urdhën të Allahut, janë ngut dhe kanë shpejtuar në zbatimin e urdhës të Allahut subhanahu taala pa kurfar luhatje dhe pa kurfar dyshimi.
Po më njëherë kanë përgjigj urdhit të krijuesit të tyre. Përveç iblisit. Allah thot illa iblisa, përveç iblisit, kana min al-jinni, ai ishte prej xhinëve, fa fasaqa an amri rabbih, edhe kështu pra tregua i pabindur ndaj urdhit të Zotit të tij. Pra këtu Allah subhanahu wa taala po na sqaron se si ka qenë qëndrimi i iblisit pe urdhit të Allahut subhanahu wa taala. Pra Allahu që është më lart me këto po don me autorizh vërtetën atyre mushrikëve dhe dhujtarëve të cilët i bindën iblisit edhe i pasojnë edhe i ndjekin urdhat e tij dhe mësimet e tij dhe i kundërshtojnë urdhat e Allahut subhanahu wa taala. Po tregon se ai ka refuzuar, është treguar arrogant me një madh, edhe nuk ka pranuar të bie në sejdë Allahut subhanahu wa taala. Ajo që kuptohet prej ajetit është se shkaku pse ai është treguar i pabindur ndaj urdhit të Allahut subhanahu wa taala është se ka qenë prej gjinëve, jo prej melekëve. Nga se është e mirë njohur në shkencën e usulit, pra usulin fikut, po gjithashtu domethënë edhe në shkencën e gjuhës arabe që pjesa zafa që ka këtu fasaka an amri rabbi është prej pjesëve që tregojnë pra arsyen, shkakun. Pra arabisht thuhet ta'lil. Pse u tregu i pambindur ndaj Allahut? Allah para prin thot kanë min al-jinni fa fasaka an amri. Ishte prej gjinëve, prandaj edhe u tregua i pambindur ndaj urdhit të Allahut subhanahu wa taala, që është më shpjeguar më poshtë. Pra, melekët gjithë ju kanë bindur Allahut subhanahu wa taala, kanë zbatuar urdhën e tij, edhe i ranë sejdë Ademit, përveç iblisit, që është ai i cili refuzoi, tregua me një madh arrogant, i pabindur, edhe nuk i ranë sejdë, pra nuk i prol në sejdë Ademit, ai sa nga se ishte prej gjinëve dhe jo prej melekëve. Pra ishte prej llojit të gjinëve. Ose më mirë themi sipas menimit sa ka qenë i pari i tyre. Këto Allahu subhanahu wa taala po thot fa fasaka, ai u tregua i pabindur. Pra fisko në gjuhën arabe do thot me dal për një gjëje. Edhe do thot me këto për qëllim është me dal prej bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala, më tregua i pabindur. Do thon çdo fisk në fe e ka kuptimin kur njeriu shmangët anon prej rrugës së drejtë dhe prej rrugës së saktë. Po kur largohet edhe shmangët prej rrugës së drejtë, atëherë ai ka bë fisk. Prandaj në këtë kuptim themi që fisku është më i përgjithshëm, më gjithëpërfshirës se sa kufri. Prandaj mundu me katarët mi thon fasik, po gjithashtu i thuhet do thotë edhe qafirit fasik. Prandaj pra iblisi ka bë fisk, ka tregu fisk, ka se ka dalë prej bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala prej urdhave të tij dhe kështu ka merituar mallkimin edhe zemrimin e Allahut subhanahu wa taala. Disa dietarë thonë që kuptimi i fjalës fisk në gjuhën arabe është zgjerimi. Pra lëshimi në një gjë në formë të zgjeruar, po çfarë thonë dietarët, për dikon ka fasaka fi nafaka, ka bë fisk sa i përket shpenzimit të pasurisë, pra qëllimi është që ka shpenzuar shumë. Prandaj thonë edhe fasiku, pra mëkatari është quajtur fasik nga sa është lëshuar në gjunahet edhe në haramet në gjëra që i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, lëshuar dhe ka vepruar më të madhe. Dhe në këtë çështje kur Allahu subhanahu wa taala thotë kanë min al-jinni, iblisi ka qenë prej gjinëve, e dim që do në kjo është një çështje për cilën ka mospajtime të mëdha mes dietarëve. Pra ka qenë iblisi prej melekëve apo ka qenë prej gjinëve. Ata cilët e kanë mendimin që nuk ka qenë prej melekëve, argumentojnë me dy gjëra. E para është, siç e lexuam edhe më lart ajetin, pa gabueshmëria e melekëve. Po melekët janë të mbrojtur prej Allahut subhanahu wa taala që mos me bë gjuna, mos me u gabime dhe mos me vepru kufër. Po mos me vepru kufrin cilën e ka vepru iblisi. Po që nuk i ka bindur Allahut subhanahu wa taala edhe ka merituar mallkimin e tij. Allah subhanahu wa taala më një ajet të thotë la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ata nuk i paraprin Allahut subhanahu wa taala me fjalë, pra mirë po më një herë urdhat e tij zbatojnë. Edhe e dyta është se në këtë ajet Allah subhanahu wa taala po tregon mirë qartë se ka qenë prej gjinëve. Dhe gjinët do thotë janë krijesa të tjera, nuk janë prej melekëve. Pra janë quajtur gjin nga se do thotë ata janë të fshehur dhe nuk shihen prej syve të njerëzve. Dhe përderisa është prej gjinëve, atëherë Allah subhanahu wa taala na ka treguar që gjinët janë krijuar prej zjarrit, që
që është ka thonë edhe vet Iblisi, kur është argumentu ose është arsyetu pse nuk po i bën sejdë Ademit alayhisalam, ka thonë ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Unë jam më i mirë se ai, mua më ke krijuar prej zjarrit, kurse atë ke krijuar prej dhejut. Dhe prandaj këta dietar thonë që ky ajet që është me ne në surën Kehf është tekst i prerë prej Kuranit që nuk lën vend për debat. Edhe që tregon që ai ka qenë prej gjinëve. Prandaj edhe Hasan al-Basri ka thonë ma kana iblisu min al-malaikati tarfata aynin qat. Ka thonë Iblisi kur nuk ka qenë për asnjë moment prej melekëve. Innahu la aslu al-jinn, po ai është origjina e gjinëve. Kama anna Adem alayhis salam aslu al-bashar, sikurse Ademi alayhis salam i cili është origjina e njerëzimit. Kurse ata cilët e kanë mendimin që Iblisi është prej melekëve, argumentojnë me ajetet e Kuranit ku përsëritet vazhdimisht që gjithë melekët i ronë sejdë Ademit alayhisalam, thonë illa Iblisa, përveç Iblisit. Prandaj thonë këto Allahu subhanahu wa taala po e përjashton Iblisin prej grupit të melekëve, që tregon se është prej tyre. Po vjen fjala të gjithë melekët ronë sejdë përveç Iblisit, po përdej sa Allahu po e përjashton prej grupit të melekëve, atë tregohet që kuptohet që ai është prej tyre. Prandaj kur përsëriten vazhdimisht ajetet prej cilat na japin këtë kuptim të jashtëm apo këtë kuptim dukshëm, atëherë thotë kjo llogaritet sikurse teksti prerë. Edhe kjo është e njohur pra në gjuhën arabe, gjithashtu thonë është e njohur që në origjinë përjashtimi, kur përjashtohet një gjë prej një gjëje tjetër, atëherë është pjesë e saj. Po llogaritet në pjesë e saj, kjo është sa i përket origjinës. Prandaj Ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka thonë sikur mos ishte prej melekëve, atëherë nuk do të urnohej miron sejdë Ademit. Dhe thonë se nuk ka argument për në mendimin e grupit parë cilët na kundërshtojnë, dhe thonë që Allah ka thonë kana min el-jinni, ai ka qenë prej gjinëve, nga se sipas tyre dietarëve gjinët në këtë rast janë fis prej melekëve, që Allahu subhanahu wa taala i ka kriju prej zjarrit apo erës së zjarrit të nxehtë. Disa dietarë kanë thonë që është ka arë për Ibn Abbasit, do të lexojmë poshtë, ka qenë për gjinëve, ka marrë emrin nga se ka qenë roj i xhenetit. Po përdej sa ka qenë Khazan el Janne, pra roj i xhenetit, e ka marrë emrin gjin. Prandaj ju ka atribuar xhenetit, pra gjin është për qëllim që e ka ruajtur xhenetin. Pra Ibn Abbasi në disa transmetime përmend që Iblisi ka qenë prej melekëve më ndershëm, prej melekëve më të ngritur. Edhe që e ka pas pra atë fisin më të lartë edhe më të respektuar. Edhe ka qenë prej melekëve që më shumë t'i ka bë adhurim. Po gjithashtu që ka pas dijen më të madhe. Po ashtu thot pra Iblisi ka qenë që është e përmendur pra fis prej fiseve të melekëve, cilët e kanë pas emrin gjin, edhe ju kriju pra prej zjarrit apo prej asaj erës së nxehtë të zjarrit të flakruar. Thot edhe emri i tij fillimisht ka qenë Haris, po para se me bë mëkatin u quajtur Harith, kurse në transmetim tjetër Ibn Abbasi ka thonë emrin ka pas Azazil, edhe ka qenë për banorëve të tokës. Dhe pastaj thot që është e përmendur më lart, thot që melekët janë kriju prej dritës, edhe nuk i takojnë, pra nuk kanë qenë prej këtij fise të melekëve. Kurse xhenet thot siç e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, janë krijuar prej asoj pjesës së lartë të flakës së zjarrit. Pra kur digjet zjarri, ajo pjesa e lartë e zjarrit, pe asoj pjesës së sipërme të flakës së zjarrit janë krijuar gjend. Pastaj thotë që Iblisi ka pas në pushtetin e tij qiellin e kësaj bote, po edhe vetë tokën. Dhe për shkak që Allahu subhanahu wa taala ka saktuar për të këtë pushtet kaq të madh, atëherë do thotë ai ka fillu, do thotë në veten e tij mundi që është i respektuar, është do thotë madhështor, i nderuar, edhe do thotë i takon pra respektet e banorëve të qiellit. Edhe do thonë për këtë arsye në zemrën e tij ka fillu të lind mendjemadhësia. Mendjemadhësia thotë se nuk e ka ditë askush tjetër përveç Allahut. Mirë, po kur ka ardhur unë që miron sejdë Ademit alayhis salam,
Kur Allah e ka urdhnu, atëherë këto Allah e ka nxjerr këtë mendjemallësinë që e ka pas iblisi në zemrën e tij. Për këtë arsye, pra ka mëkatuar, është tregu i pabindur edhe mendjemadh edhe u bë për jo besimtarëve. Edhe Allah subhanahu taala pastaj është zemruar me të, edhe ka shndruar në një shejtan të mallkuar. Pra e ka mallkuar edhe ka shndruar formën e tij në shejtan, edhe ç'është e din pra ka lënë me jetu deri në ditën e fundit. Dhe kjo thotë është kuptimi i fjalëve të Allahut subhanahu taala kur i ka thënë melekëve inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Po kur Allah subhanahu taala ka propozuar melekëve që kanë krijuar krijesë tokë dhe ato pastaj pra dihet do thonë bisedën që kanë bërë me Allahun, ka thonë unë e di të fshehtën e qiejve dhe tokës dhe e di atë që ju e shfaqni po atë që ju e fshehni. Po për qëllim është e ka pas atë që po është fsheh iblisi në vetën e tij prej mendjemallësisë edhe arrogancës që nuk ka miron sejdë Ademit alayhis salam. Dhe këto Ibn Abbas e thot një fjalë shumë të rëndësishme, thot ai që mëkatin e tij e bën për shkak të mendjemallësisë, atëherë nuk ka shumë shpresë prej tij që ka pendu. Kurse ai që e bën mëkatin për shkak të dëshirave të tij, atëherë shpresohet prej tij që ka pendu, nga sa thot mëkati i Ademit ka qenë do thot për shkak dëshirave, për shkak një gjëje që e ka dëshiruar. Kurse prandaj u pendu te Allah, kurse mëkati i iblisit ka qenë për shkak të mendjemallësisë dhe nuk u pendu. Kurse në disa transmetime tjera është ardhur prej Ibn Abbasit radhiyallahu anhu që pra iblisi është quajtur po kanë min el-jinn ka qenë prej gjinëve, nga se sa të quajt gjin në bazë të gjinan, pra në bazë të gjeneteve, se ka qenë roja i gjeneteve. Thot çysh i thuhet një njeri i cili do thotë është banor i Mekës, Mekki i Medinës, Medenia kështu më radh. Disa prej selevëve kanë pas mendimin që iblisi ka qenë prej gjinëve, cilët i kanë përzon me lakt po ka qenë prej gjinëve për banorëve të tokës, e pastaj me lakt i kanë përzon për aty edhe po kanë ardhur dhe i kanë luftu, edhe i kanë robru, edhe i kanë marrë po iblisin me vetin në qiell. Edhe Said ibn Jubair ka thonë kana min al-jannanin, ka qenë prej jannaninëve thot alladhina ya'maluna fil janna, ata që punojnë në xhenet. Mirë po mendimi më i saktë në këtë çështje, Allah dhe më mirë është se iblisi nuk ka qenë prej melekëve. Nga se Allahu subhanahu taala këto po thot kana min al-jinni, po në formë qartë eksplicite po tregon se ka qenë prej gjinëve. Edhe kjo është domethënë teksti i prerë për shpalljes të Allahut subhanahu taala, edhe domethënë është teksti më i qartë që flet në këtë temë, Allah dhe më mirë. Për komentuesve të Kuranit që e kanë mendimin që iblisi nuk ka qenë prej melekëve, mirë po ka qenë prej gjinëve, është edhe Ibn Kathir, Allahu mëshiroft. Edhe ai në tefsirin e tij kur e shpjegon në këtë ajet në surën Kehf, thotë që këto kur iblisi ka treguar mosbindje, thotë e ka tradhtuar iblisin origjinën e tij. Nga se thotë ai është krijuar prej flakës së zjarrit. Kurse origjina e krijimit të melekëve është prej dritës, që është saksuar në Sahihun e Muslimit me Aishës radhiyallahu anha, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqa iblisu min marijin min nar wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum. Melekët janë krijuar prej drite, kurse iblisi është krijuar prej flakës së zjarrit, kurse Ademi është krijuar ashtu siç ja ka përshkruar Allah subhanahu wa taala në Kur'an. Prandaj thotë kur ndodhen këto vështirësitë, edhe sprovat, atëherë çdo po në qëllim çdo zemër e hedh ato që e ka brenda. Prandaj thotë edhe natyra e iblisit, pra që ka qenë prej gjinëve, në këtë rast e ka tradhtuar ato. Edhe nuk ka mujt pra me pranu që me u bid në krijese që sipas tij ka qenë më i pavlefshëm se sa ai. Mirë po thotë iblisi është stolisur me veprat e melekëve, por është mundur ju përngjasu atyne. Ka hyrë në grupin e tyre, edhe ka adhuruar Allahun subhanahu taala shumë. Për këtë arsye edhe e ka përfshi urdhni i Allahut subhanahu taala kur ka drejtuar me këto fjalë. Dhe prandaj për shkak se në origjinë ka qenë prej gjinëve, atëherë ai do thotë u tregoi i pabindur edhe ka kundërshtuar. Pra melekët janë kthyer në origjinën e tyre, pra që janë të pagabushëm dhe i zbatojnë urdhat e Allahut subhanahu taala, janë të pastër, kurse shejtani pra iblisi është kthyer në origjinën e tij, e që është pra mendjemallësia, refuzimi,
do thot me debatu edhe me polemizu me të kotën e kështu me radh. Pra siç e dim, pra çu e lexuam më lart, ai I ka thënë Allah qala ana khairun minhu, unë jam më I mirë se sa ai. Pra çysh po murdon miran sejdë dikujt I cili unë jam më I mirë, më I vlefshëm se sa ai. Pastaj e përmend edhe arsyeën ose shkakun pse Allah ka llogarit veten më të mirë se sa ai, thot khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mua më ka krijuar pe zjarrit kurse ti pi dhjet. Kurse ata pi dhjet. Pra zjarri është ai I cili do thotë pjek dhjeun edhe bëhet diçka. Edhe pse do thotë ky argument që përmend Ibn Kaim është kundër tij. Se krijesa që është prej dhjeut është më e mirë se sa krijesa që është prej zjarrit. Pra krijesa që është krijuar prej zjarrit këtë razini, pra që është krijuar prej flakës së zjarrit ose pjesës së sipërme të flakës së zjarrit, e cila vazhdimisht siç e din pra lëviz, djathtas dhe majtas nuk qëndron. Po nuk është nuk është një gjë e cila është e qëndrueshme. Kurse ai don krijesa e cila është krijuar prej dhjeut, po tregon për qëndrueshmëri. Prandaj Ibn Kaim në librin e tij Ighathatul Lahfan thotë ka dallime të shumta mes dhjeut edhe mes zjarrit. Por që tregojnë se dheu është më I vlefshëm se sa zjarri. Mirë po, edhe nëse thuhet ose supozojmë që do thotë zjarri është ai që është krijuar prej zjarrit është më I mirë se sa ai që është krijuar prej dheut, atëherë patjetër që pra këtë rast Iblisi ka pas për detyrë me zbatuar në Allahut subhanahu taala. Mirë po ai është treguar kryeneq, arrogant edhe se ka pranuar këtu. Pastaj Ibn Kathir Allahu mëshirë kur flet për ato transmetimet që kanë ardhur prej selefit, që I përmano më lart që flasin për Iblisin që ka qenë prej melekëve dhe pra pushtetin që ka ardhur kështu më radh, thotë këtë këto athere që janë transmetuar prej selefit, shumica atyre janë prej israeliatëve, pra për rrafimeve të Beno Israelve. Të cilat transmetohen ose përcillen në mënyrë që të shqyrtohen dhe studiohen. Dhe Allah e di më mirë thot për gjendjen e shumicës prej tyre, thot prej tyre ka prej tyre që mundun me thonë mënyrë do thot prerë në vendosur që janë në gënjeshtra, nga se thot e kundërshtojnë në vërtetën e cila është tek ne, pra shpalljen e Allahut subhanahu wa taala. Thot edhe neve na mjafton Kur'ani, edhe ne kemi nevojë për rrëfime tjera ose për histori dhe rrëfime që na vijnë pi popujve të mëhershëm, pi Beno Israelëve apo pi historive të librit. Nga se thot gjitha ato rrëfime ose gjitha ato histori që na kanë ardhur prej tyre, shumica e tyre ose gati të gjitha ose kanë qenë të shtrembruara, ose do thotë ju ka shtu diçka, ose ju ka mangësu diçka, ose do thotë kanë qenë krejt të trilluara dhe të shpifura dhe kështu me radhë. Prandaj thotë te popujt e mëhershëm, te historitë e librit nuk kanë pas ata sikurse tek ne muslimanët. Po dietarë që janë huffaz, po që i mësojnë mirë, pra në mirë përkryer perfekte tekstet, edhe I studiojnë ato, edhe I largojnë pra devimet e atyre që e teprojnë, po që devijojnë për rrugës të Allahut subhanahu taala, që e pasojnë kotën. Thotë te popujt e mëhershëm nuk ka pasur siç është në umetin ton. Po që kemi dietarë, të cilët janë devotshëm, kanë frikë Allahut subhanahu taala, janë njerëz zgjedhur, do të dietarë të thelluar, që janë kritik, do thotë që janë huffaz, pra I mësojnë mirë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye thotë ata kanë regjistruar hadithin, e kanë studiuar, e kanë shqyrtuar, e kanë sqaruar çka është sahih e sakt për ti, cila është hasan, pra I mirë, cilat hadithe janë dobta, cilat hadithe janë të refuzuara, cilat janë të shpifura, trilluara, cilat braktisen e kështu me radhë. Pastaj thotë I kanë kuptuar mirë, edhe I kanë njoftë ata cilët janë waddaun, pra që I shpifin edhe I trillojnë hadithet, pra që janë gënjeshtar apo që janë edhe njerëz të panjohur. Edhe në grupe tjera do thot pi llojeve të njerëzve që bëhen llogaritën që janë dobta dhe pranohet hadithi. Krejt to thot dietarët I kanë bën këtë studim kaq të thellë, kuptohet me mirësinë edhe e vullnetin e Allahut subhanahu taala, në mënyrë që me rujt pra pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pozitën e fjalëve të tij, po I cili ka qenë pra vola pejgamberëve edhe zotëria e njerëzimit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe fjalët e tij patjetër që pra ato që janë sakta kanë mbet deri në ditën e Kiametit si shpjegim dhe sqarim I librit të Allahut subhanahu taala. Pra ata e kanë rujt pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe vlerën e tij dhe të fjalëve të tij në mënyrë që mos më u vesh atij, mos më atribuon ndonjë gjë që është e rrajshme, ndonjë gënjeshtër. Apo më thonë që do thotë dikush me fol në emër të tij me gjëra që ai nuk I ka thonë. Prandaj
Po që sot këto janë fjalët e Ibn Kathir dhe Allah shoh, thotë Allahu qoftë i kënaqur me gjithë këta dietarë. Edhe Allahu subhanahu wa taala i shpërbleft ata me xhenetet e Firdausit. Pastaj Allahu subhanahu wa taala këtë ajet e përmbyll me qortim, po ashtu me refuzim, po edhe me çudi, se si ka mundësi që pas gjithë kësaj njerëz mi pasu edhe mi ndjek hapat e shejtanit, iblisit e pasardhëve të tij. Thot e fatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Apo e merrni atë, apo e zgjani për vete atë edhe pasardhët e tij si mbrojtës në vend të meje, kurse ata janë armiqtë juaj, thot sa shkëmbim i keq është për keqbërësit. Po apo e miqsoni o bijtë e Ademit atë i cili është treguar mendje madh, po është treguar arrogant, edhe e ka pas zili dhe smir babajin e juaj, i ka mohuar mirësitë e mia edhe dhuntitë e mia ndaj tij, edhe ka mashtruar atë pra Ademin alayhis salam derisa e ka nxjerr prej xhenetit e pra asaj jete të kënaqshme, edhe ka qenë pra shkak që ai me vazhdu jetën në tokë edhe në këto vështirësitë që i përjeton njeriu në jetën e kësaj toke. Pra Allahu po thot, pasi që juaj është bërë e qartë mosbindja e iblisit, që tregoi pa mbyllur nga urdhri i Allahut, ju prapë po vazhdoni me marr ato dhe pasardhët e tij, të cilët e kanë ndjekur rrugën e tij si mbrojtës edhe si miq, pra që i përzgjellni, ju bindeni atyne edhe nuk më bindeni mua, kurse realiteti është që iblisi dhe pasardhët e tij janë armiqtë e juaj të hapur, edhe armiqësia e tij ka ashtu siç ka qenë të kaluarën vazhdon të jetë edhe në tashmen. Pra po vazhdoni me ndjek ato, kurse me braktis edhe me shpang bindje ndaj Zotit juaj, i cili do thot ju ka begatuar juve, ju ka nderuar juve, nga se ka bërë që ketë me lekt miron sejdë babait juaj të parë. Edhe në fillimisht e ka mboqe me banu, e ka caktuar që me banu në xhenet. Edhe Allah subhanahu wa taala vazhdimisht juaj i jep edhe ju dhuron pi të mirave dhe dhuntive të tij, aq sa ju nuk mund të numëroni. Po braktisni adhurimin edhe bindjen ndaj atij që çdo lumturi dhe çdo shpëtim e çdo gëzim arrihet, do thot kur njeriu e merr si mbrojtës Allahu subhanahu wa taala. S'ka dyshim se ai i cili vepron kështu, po ka shkëmby atë që është më e keqe për atë e cila është më e mira. Po ai ka dhënë përparësi lajthitjes ndaj edhe devijimit ndaj rrugës e drejtë dhe ndaj udhëzimit. Po ai ka dhënë përparësi fiskut ndaj imanit. Prandaj ky ajet po na tregon se këtë gjë nuk është e logjikshme me veprimin e njeriu i cili ka intelekt shëndosh. Pra është për logjikën e intelektit shëndosh një gjë e papranueshme, që njeriu më ju bind iblisit dhe pasardhësve të tij pasi që i është bërë e qartë armiqësinë e madhe që e kanë ata ndaj tij, dhe ndaj llojit njerëzor. Edhe do thotë synimi i tyre i vazhdueshëm, kur po i është bërë e qartë që ata vazhdimisht synojnë edhe kanë dëshirë që njeriu me hedh pra në humnerat e shkatrimit edhe humnerat e mëkatit dhe gjunohet. Po kjo vërtet është mendje lehtësi, është mangësi në logjikë dhe në intelekt. Po gjithashtu është, do thotë, mangësi edhe në sjelljet e njeriu kur armikun e tij e merr për mik. Prandaj kjo është ngjashëm sigurisht se ajo që na rafan Allahu subhanahu wa taala që na tregon në surën Yasin, pasi që i përmend pra në ndodhinë e kiametit të merret që do ndodhin edhe përfundimin e dy grupeve të lumturve në xhenet edhe do thot mirëve në xhenem. Allah subhanahu wa taala thot wa mtazu al-yawma ayyuhal mujrimun. Dhe sot dallahuni edhe veçahuni o ju keqbërës. Pastaj thot alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan. A nuk e kam urdhnuar edhe se kam marr besën për juve. Po beslidhen për juve o bijtë e Ademit që mos ta adhuroni shejtanin. Innahu lakum aduwwun mubin. Nga se vërtet ai është armik i hapti juaj. Wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim. Dhe ma adhuroni vetëm mua, nga se kjo është rruga e drejtë. Wa laqad adalla minkum jibillan katiran afalam takunu ta'qilun. Thotë edhe vërtet ai pra iblisi ka devijuar, i ka shmangur nga rruga e drejtë një numër të madh njerëzve. Thotë nuk fare nuk po logjikoni. Edhe sidoqoftë do të thonë këtu kur Allah subhanahu wa taala thotë dhurriyyatahu dhe pasardhësit e tij. Kjo tregon se iblisi ka pasardhës. Mirë po rruga për mesele saj i ka këta pasardhës nuk na është e njohur neve. Pra nuk ka ndonjë tekst i saktë i qartë që
mund të bazohemi edhe do thot themi që do thot pasardhësit e tij vijnë përmes kësaj rrugës ose përmes kësaj mënyre. Prandaj këtë dijen për këto duhet m'ia lënë Allahu subhanahu wa taala. Shavi o Allah më shëroft një pjedietarë selefit, po atë ka pyetur dikush prej atyre që do thot thellohen në çështje, edhe të projnë çështje e fesë, ka thonë a ka shejtani bashkëshorte. Do thot ajo ka kthyer në formë të humorit, ka thonë nuk kam prezantuar këtë martesë, edhe nuk e di. Pra qëllimi është ka dashur me asharu që nuk ka nevojë me bë këtë pyetje. Po na e dim që iblisi ka pasardhës, mirë po ai ka përmes bashkëshortës apo pa bashkëshortë do me një metodë dhe mënyrë tjetër, këto nuk e dimni. Pra ne e dim që Allahu subhanahu wa taala Havën e ka kriju prej Ademit alayhis salam. Atëherë është e mundshme që Allahu subhanahu wa taala mi kriju pra pasardhës e iblisit prej tij pa pas nevojë për bashkëshortë. Edhe pse Shabiu Allah më shoh pasaj thotë më kanë kujtu këtë fjalë e Allah subhanahu wa taala në këtë sure ka marrë përfundim që iblisi ka bashkëshortë përderisa ka pasardhës. Mirë po dietarët e tefsirit kur folën rreth thonë ajo që kuptohet prej ajetit është që iblisi ka pasardhës, pra ka fëmijë. Edhe këtë mendim e kanë një pjesë dietarëve. Kurse mënyra se si çështja më lart, mënyra se si ai i ka pasardhës e tij, kjo është e panjohur për neve. Do thotë shumë prej çështjeve ne nuk e dim mënyrën e formën e tyre edhe ne i besojmë ato. Pra këto çështje pra që çështjet e gajbit, nuk do të që njeriu muslimani do thotë sjell gjëra shtesë pa pas argumente në një tekst, ajet apo hadith. Ka se këto gjëra janë mbi nivelin tonë, po ne nuk mund t'i dim apo t'i kuptojmë ato. Po ne besojmë që iblisi ka pasardhës, mirë po nuk jemi detyruar gjithsesi me besu që ai edhe ka bashkëshortë. Edhe pse disa prej selefit që shkashin Katada ka pas këtë mendim, do thotë që edhe disa tjerë prej selefit, po do thonë saktë është që po çështja më lart ai ka qenë po baba i gjinëve, ashtu siç Ademi alayhis salam është baba i njerëzimit. Kurse disa dietar ka thonë qëllimi me dhurrije me pasardhës që ka ardhur në këtë ajet është nuk janë as fëmijët as pasardhës të tij, mirë po janë ndihmtarët prej shejtanëve, pra ata që e ndjekin edhe e pasojnë iblisin. Mirë po el-Kushairi Allahu mëshiroft ka thonë wal jumlatu anna Allah ta'ala akhbara anna li iblisa atba'an wa dhurriyya. Sot përmbledh tas mund të thonë që Allah na ka njoftuar neve që iblisi ka edhe pasues edhe pasardhës, po dy grupe. Wa annahum yuwaswisuna ila bani Adam wa hum a'da'uhum. Edhe këta janë që i nxisin edhe i bojnë sytje vezvese pra bijve të Ademit njerëzve. Edhe këta janë armisht të tyre, pra dy grupet. Pa këta janë ata cilët po i nxisin njerëz me bëj gjunohe, mëkate të mëdha dhe me pasu të kotën. Dhe në fund Allahu po thotë bi'sa lidh-dhalimin badala. Sa shkëmbim i keq është ky për keqbërësit. Pra këto fjalë kthejnë atyre cilët e kanë marrë iblisin edhe pasardhës e tij si mbrojtës në vend të Allahut subhanahu wa taala. Pra e kanë adhuruar shejtanin edhe kanë braktisë ose kanë hedhur pas shminë adhurimin e gjithëmshirshmit të Allahut subhanahu wa taala. Pra Allahu subhanahu wa taala këtu po gjykon se kjo është një mendim kjo është një menduar i gabuar, po gjithashtu është edhe përfundim i keq i atyre cilët pra kanë marrë iblisin edhe pasardhës e tij si mbrojtës në vend të Allahut subhanahu wa taala. Allah po thotë bi'sa sa shkëmbim i keq është kjo. Pra bi'sa në gjuhën arabe është një folje që tregon në çmim. Pra bedelen zavens, pra sa shkëmbim të keq kanë bërë këta. Pra Allah po thotë lidh-dhalimine për keqbërësit. Pra ose për dhalim është ata që veprojnë pa drejtësisht. Po dhulmi në gjuhën arabe është me vendos një gjë jo në vendin që i takon asaj. Prandaj këta dhalimun, këta të pa drejt, po kanë bërë shkëmbim shumë të keq nga se e kanë vendosur këtë gjë jo në vendin e duhur, pra e kanë braktisë adhurimin e Allahut subhanahu wa taala edhe si shkëmbim ose në vend kësaj e kanë marr adhurimin ndaj ose bindjen ndaj iblisit dhe pasardhësve të tij. Në këtë ajet Allahu subhanahu wa taala që është më lart po na nxit që shejtanin me marr si armik, me vështru si armik. Edhe po na tregon se cila është shkaku i kësaj kur njerëzit do thot e veprojnë të kundërtën. Pra kur njerëzit e veprojnë të kundërtën e marrin shejtanin si mik edhe si mbrojtës vend të Allahut subhanahu wa taala. Po na tregon që këto vepronat më që është dhalim, që sa më lart, ai cili është i padrejtë ose gjërat nuk i vendos në vendin e duhur.
Po a ka padrejtësi më të madhe se sa njeriu armikun e tij të vërtet me marrë si mik edhe si mbrojtës. Kurse me lan edhe me braktis pra mbrojtësin edhe kujdestarin e tij të vërtet pra Allahu subhanahu taala që është wali, pra mbrojtës i besimtarëve që është Allahu subhanahu taala në surën Bakara, Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah është mbrojtësi i atyre që kanë besuar. Edhe ata i nxjerr prej errësirave në dritë. Walladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Kurse ata që kanë mohuar, mbrojtësit e tyre janë tagutat, cilët i nxjerrin prej dritës në errësirë. Ose në një ajet tjetër, po surën Araf Allah thot innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya min dunillah. Ata i kanë marrë, i kanë zgjedhur, pra i kanë marrë shejtanet si mbrojtës në vend të Allahut. Edhe do thonë kjo ajet, edhe pse thamë është për jo besimtarët, po Allah po thotë bi'sa lidh-dhalimin e mirë, sa e keq, sa shkëmbim i keq është për zullumçarët dhe pa drejtit ky shkëmbim. Pra edhe pse thamë kjo është për jo besimtarët, mirë po pra në mënyrë përgjithshme themi që është për ta. Po mund të themi që do thotë kjo i përfshin ashtu si jo besimtarët, i përfshin edhe ata cilët bojnë zullum pa drejtësi, që është nën padrejtësinë e kufrit. Po ata cilët janë prej besimtarëve, mirë po do thotë megjithatë në disa raste po i bindën shejtanit, edhe marrin për mbrojtës, edhe do thotë i bojnë mëkat Allahu subhanahu taala. Prandaj për aq sa ata i bojnë mëkat Allahu subhanahu taala, për aq themi se në atë rast kur i kanë bërë mëkat Allahu subhanahu taala, e kanë marrë për mbrojtës edhe wali, por i kanë bindë shejtanit, edhe kanë braktis bindjen edhe pra adhurimin apo me marrë për mbrojtës Rahmani pra gjithë mëshirshëm. Pastaj Allah subhanahu taala pas këtij ajeti e sjell ajetin tjetër që tregon për fuqinë edhe dijen e tij të përkryer edhe absolute, edhe që tregon se sot pa aft edhe të padijshëm janë ata cilët njerëzit i adhurojnë krahas Allahut subhanahu taala. A thot ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Nuk i ka marrë ata si dëshmitar në krijimin e qiellit dhe tokës, as kur i kam krijuar vetë ata. Për këtë ajet inshallah do të flasim në dersën e ardhshëm. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Pyetjet inshallah do të lexojmë pas pak.